Ndryshe nga një vit më parë, kur e nderoj ditën e pavarësisë me një mesaj të shpërndar nga zyre shtypit, këtë 111 vjetor, ish kryeministri Sali Berisha u shfaq në Vlorë pranë varrit monumental të Ismail Qemalit. Zot Berisha vendosi lule në monumentin e kujtesës shoqëruar nga të rinjtë e Partisë Demokratike, vetëm pak minuta pasi kishte përfunduar ceremoniali shtetror, ku ishin presidenti dhe dy kryeministrat Rama e Kurti. Edhe këtë vit, opozita vazhdon të akremtoje ndar nga qeveria ditën e festës së pavarësisë, për shkak të debatit për kalendarin festiv që zhvillohet prej vitesh mes socialistëve dhe demokratëve. Nuk kisha asnjë ftesë, por dhe po të kisha ftesë me pashiqin tek varri Ismail Qemalit nuk mund të vija kurrë. Nuk ka bashkim me të. Ka betej pak thim, gjen largimin e tij për në Beograd.